Nuk pritet e rreshe bore, por do të ketë, sinoptikania zbulon motin për në fundjavë. Fundjavë pranverore me temperatura maksimale deri në 19 gradë Celsius. Lajmin e bëri të ditur sinoptikania Lajda Porja në një lidhje direkte nga Meteo Alb. Porja theksoi se edhe në zonat verlindore apo juglindore do të jenë në ndikimin e motit të kthjellët gjatë gjithë fundjavës. Temperaturat e ajrit do të pësojnë rritje graduale gjatë fundit të javës, duke bërë që të kemi një fundjavë me diell. Kështu ajo thotë, në fundjavë do të ketë një rritje graduale të temperaturave, duke bërë që zonat malore të jenë 3 deri në 4 gradë, por nuk është të presin vlera 0 apo minus 1 gradë Celsius. Maksimalet pritet të ngjiten në vlera 18 apo 19 gradë Celsius.